Imam Gazali u thot një fjallë, thot vinjaron fëmijës kur lindet, fëmiju kur lindet, imam durët në shejë, që shpër, me nëzise ja qelin, gra, na, na ja qelin, nuk i qelë gjishta. Kur vdes, i liron. Thot, kjo është një shembol, sa t'je se ndunjo, veç do t'i shtërgonë, mere mëse, veç shkat mare dhe mësake. Kur vdes, të t'ha mërë një kretu sosë. O kri. E nasun jamun, i dhe matu in tebehu. Njerëzit janë në gjumë, kur vdesin, atëherë zgjohen. Njerëzit janë në gjumë. Si kur njerë kur ashtë në ondërmë, diçka u ka lodhë, u ka sëkëll, dizë, kur i del gjumë, e shikirë, s'pa akonë halisë. Kur i del shpirti, atëherë me rveshtë, subhanallah, vëzër të dashët, me afrimin, me lëshimin në tokë të vorrit njeriun, me shku me e pyjtë, me i thonë, si ki punë, ndë njohë shumë mirë ke kalu, qëfarë ndë njohë? Po t'i bënë ndë njohë ke jetu, mirë ke jetu. Thotë unë si mbaj mendë kur gjohë. Qëka mbaj mendë? Sigur që këtu jam gjithë, prej fillimit. Më thonë fshinjët e kaseta, fshinjët e disketa e dënjohës. Me t'kalumën prej këndre fshinjët. Bile neve na fshinjë një pjesë dhe halatu konë këtu. A mbaj mendë dikush prej neve kër i ka pas një vjetë e gjysë. Dhe njëherë u ka rëzu, dhe njëherë ka lojt mujtë nëzhet, dhe njëherë ka mërdhin, dhe njëherë, a din t'i qka? Jo, pre kur mba menti, mundohet, mundohet, valla që atëher i ko pas një 4 vjetë, po ma në atëm, ma në atëm s'mba me, u ka fshin, ha? Halo të kur në këtu u pas ka fshin, ti kujto se a djetë dhe vje me ti, a djetë dhe fshin jetë krejtë, në shkëpën bashkë me punët e mira, amelet e mira, ato kur të dalin për para natën e vorit, namazit dhe thot, la alejk, më sufrigo, unë jam këtu. Vinë me lache të kryet namazi, thot la alejt, mos u frigo. Vinë të kamër, agjerimi, dalin kratë gjath, zeqati, dalin kratë majt, sadakaja, më thonë, je, ke bot trup mbroje nga meli, e të prandej nuk frigohesh. Dërsa aj që së është pregatit, e ka problem. Me këto, dëmë të thot, vlezët të dashur, se njeriu nuk ashtë vetëm trup, por ashtë edhe shpirt. Mirë po ja, për fakt të kesh ne, për trupin shumë jemi të punu. Trupin që ta ishkim, ta veshim, ta mbathim, të punojmë, të pushojmë, t'ja bëjmë ato kajtet, ndërsa për shpirtin, dhe shpirti ka ushqimin e vetë. Se njeriu nuk është njeri vetëm me trup, pa ajo është me shpirt njeri. Se nëse njeriu në logaritin vetëm si trup, nuk vlej. Pse kur vdes njeriu e marrë me qënë tokë, pse se mbajmë me vete, pëse ka shpirtin. Oh. Shpirti qenë ka ju. Me dalën e shpirtit, prej trupi, nëse është prej të mirëve, e marën dy melaqin, e mbështilin me një mindim të mëndafshit gjenetin. E marën dy melaqin shpirti, për të cilin e nuk di. Jesë elune ka anë i rohë, kulli rohëm in emre rabbi dhe ma utitu min el ilmi la kalile. Kure kanë pitë pejgamberin sallallosen për shpirtin, qka në shpirti, ka thonë Allahu dhul gjelal, kulli rohëm in emre rabbi. Shpirti është qështje e sot. As kush nuk mund të ardin, as që do të ardin dhe njëherë, se çka ka shpirti, vetëm na e dini se njeriu ka shpirt. Shpirti është ai i cili e bën e shtin në lëvizje trupin. Me dalën e shpirtit prej trupit, trupi shtanget. Shpirti, çka bëhet me shpirtin? E marrën dy melashe, e mbështjellin me një mindim të mëndafshit të xhennetit, e parfymosin me parfym me misk xhenneti dhe e çojnë te natë t'ia kallëzojnë vendin ku do ta ketë. Vendin që e ka përgatitur. Duke e çuar te natë, çive ndihet një aromë e mirë. Pyesën me laqet, ato që janë nar, pyesën çka është kjo aromë e mirë, ki parfym. Thojnë me laqet, kalon këtu pari shpirti i filonit të birit filon. Ju tregojnë se këtu pari kalon, do të thonë vin era parfym. Nëse dikush është parfymos me një parfym të mirë, kur kaloj pranë teje thu, "Deroni era mirë." Era mirë do t'i vin keve duke kalu shpirti i pastër i musliman. Dhe do ta çojë do t'ja tregojnë vendin. Kur ta shef ku e ka vendin e bukur, do të kënaqet dhe me laqet do t'i thënë hajde tash kthehemi. A di çka do të thot? Do të thot me laqeve. Pash Zotin, mos më çoni përsëri në dynjë. Mos më çoni përsëri në dynjë. S'do të më kthehe. Ne atje te na ndroi jetën i dashamir. E kishte jetën e mirë, shtëpinë e mirë, ashtu pak kishte edhe në ishte pak i rim, kishte shumë i vjetër. Duke dalë xhenoze nga shtëpia, njëri më ofru tha hoj valla shkim dhimë, tha vit gjuna. Thash pse? Tha pa alinjet beki luksus. Subhanallah, thash ti e kirë për një me këto? Tha valla, thash ti duket nuk e njifke fejën mirë.
Ose kjet nuk e njeh. Farsi njeh ti këtë vallë, tha i mirë. E thash, nëse ti këtë e njeh mirë, edhe fejen e njeh mirë, nuk të dhimse. E di pse? Se këti me ju thonë, a do të kthesh prapë, thot ja, nuk vim. Atje ma mirë është. E shef vendin ku e ka dhe ju lutet me lartjeve që të mos e kthejnë përsëri në dunjo. A di shka i thonë me lartjeve? Jo, në dunjo ma nuk të qënë, ama edhe këtu së në plonë, s'ka ardhë koha edhe ma. Ku e qënë vlezër të dafo? E binë përsëri të gjenaze, të tabuti. E din kush e la, e din kush qëtuj, e din qka flasin për ta, të gjitha i ndëgjarë. Dhe kur e marin të qënë të vorët, nëse ne bëjmë biseda dunjo si që kemi tradit, ne jemi të hezë me gjenazën si kura i ka bodë dhe një domë, ne ka gabu e se vetë. Edhe bëjmë muhabit, edhe qka thote, shpirti tina, oh, mirë për ju, a nuk më shifni, a nuk më bushni me mend? E për cërë trupi shpirtin deri në varë, edhe kure lëshëm mrenda, pas taj vinë me latjet e bënsuar. Para se të vinë me latjet të bënsuar, ki të razohë, është shprehi e mirë, duhet ta kem shprehi për jetën tonë, që gjithmonë kur të na del gjumi, fjale e parë të jetë, La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Pse? Se në qatë moment kur t'i e si i lodhët, dhe si kur në gjumë, duke ardhë me latjet të trazojnë, ti kujton se i e në gjumin e dynjohës, zgjohesh edhe thu fjallën që i ke thonë në dynjohë kur i e ngritë prej gjumi, qka ke thonë? La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Ti kur t'a thush ato, me latjet thënë për hajrë të qoftë u kripur. Po në për çket kishim marë? Po me konë që kur o quë është shah, ka thonë jam vanu, ose diçka, kur ti vinë me latje që ato dhe ta thonë, rrë, mëse nuk e vanu për në punë, nuk asot. Eja, mëse vanë mëra, ku kri, mërë rabë buke, ku sho zoti itë. Kështu dhe ti thonë. E pastaj, nësë është prej të mirëve, ja qeli një dritare prej bafqeve të gjenetit. Nëse jeta e berzahut, njerëzit që i kemi për cilë të voreza, në thonë kanë shku në ahiret. Jo, nuk kanë shku në ahiret. Jo, një stacion manga të ahireti. Jo, pra në jetën e berzahut. Kjo jeta e varezave e ka emnin jeta e berzahut. Qka do në thot berza? Berza do në thot pen. Prej dunjoj e kanë dalë, në ahiret s'kanë mri. Po pse s'kanë mri në ahiret? Jo, ahireti, di shko? Ahireti ka pun. Pasit vdesin kretet prishet dunjoj e të rinjë një 40 vjetë në voreze, pas të i rinjë gjallë, po dalëm ditë masherit, po suale, gjeva, pe logarije, terezije, fletushka, ure sarati të gjithë, ka shumë punaj, e pas të i farikun fil gjenne, o farikun fisail, një grup në gjennet, ta i fatjetër në gjennem, që atëherë fillon jeta e ahiretit, dërsa kjo vorezeve, quhet jeta e berzahot. Quhet jeta e berzahot, jeta e varezave. Nëse ka qenë prit mirëve, ja qeli një dritare nga bafqet e gjennetit dhe atje i rinë në pritje ata që kanë shku për para. Ata që kanë shku ma herët, të thëmë që kanë vdese, më shëtë thëti ku kanë shku. Këmë fjallën për ato që kanë vdek. Ata që kanë vdek ma herët, i rinë në pritje dhe e pritin këto, kështu me ëndje e pritin, me madhëngjim. Dhe çdo njëri mundet ta pyetje, po si e kam djalin, po si e kam babën, si e kam nonën, si ki mundet t'u kallëzoj afrohet një melat që thot linjen e pushon pak se ki u kalodh, ki ka ardhur prej dunjonje. Më thon ka dal prej dunjonje. Me dal prej dunjonje është vështirë. Me kalu dogonën, nëse ki diçka pak shtu në shef, sekret, diçka, të shkojnë gjersat midis dimit. Ha? Çka ki bëj ti gjersu? Ka diçka ai din çka. Po më bë më pas më shumë edhe më tepër se kalldisë. Ku në dogon, në carin, pra, qistë të shqipë. Njoni thot, kam qenë në zorë, bre, vetë që s'kam vdekë. Thasha, disa ka pia ti taj zorë, jo të njërë të vdekë, ka edhe shumë. Ka edhe shumë. Pra le, afrojt një melatje dhe thot, linje pak në të pushon, se ki ka orë prej dunjojnë. Dhe më thënë e më shiro. Ajë mundohet që s'pjegon, dhe zërë të dashë. Nëse ne imi të mirë, ata që ndrojnë jetë dhe shkojnë prindërve tanë ju kalëzojnë. Punët e mira tonët i gëzojnë prindët tanë. Ju shkojnë lajmet, hecën, lajmet shkojnë, gjdo njëni që ndrojnë jetë, qonë lajmet. Me bo me kontë këqi, kur të ndinë prindët tanë për neve, pikëlohen. Pra, ju kemë, me punët e këqia ju him dërhak edhe mas i kanë vdekë. Me punët e mira i gëzojnë edhe mas i kanë vdekë. Se lajmet hecën.